Të dielën me 26 tetor do të bëhet ndryshimi i orës duke shënuar përfundimin e orës verore. Në orën 3 të mëngjesit, akrepat do të kthehen një orë prapa saktësisht në orën 2. Ndryshimi i orës do të thotë se të gjithë do të fitojnë një orë më shumë gjumë, por edhe se ditët do të fillojnë të duken më të shkurta në këtë ndryshim. Lindja dhe perëndimi i diellit do të ndodhin më herët duke sjellë më shumë errësirë si në mëngjes ashtu edhe në mbrëmje. Ndryshimi i orës është pjesë e praktikës që zbatohet në vendet e Evropës për t'u përshtatur me ndryshimet sezonale të dritës dhe për të kursyer energji. Ky është një tregues i qartë se sezoni i dimrit po afrohet dhe mbrëmjet do të jenë gjithnjë më të gjata, më të ftohta. Avantazhi kryesor i ndryshimit të kohës është edhe kursimi i energjisë. Në total, gjatë muajve të kohës së lirë, kursejmë 210 orë energji elektrike duke përfituar nga dielli. Ndërkohë, ora diellore do të qëndrojë në fuqi deri të dielën me 29 mars 2026, kur ora verore do të hyjë sërish në fuqi në orën 3 të mëngjesit.